Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar teleshikues, mirë se takohemi përsëri në emisionin e radhës Shkëndija e Udhëzimit. Emision kjo që realizohet nga miftinia e Bashkisë Fetare Islame Gostivar në bashkëpunim të ngushtë me televizionin Globi. Sonde do të flasim për jetësimin e Islamit, me një fjalë si të kalojmë nga teoria në praktik, si të jetojmë Islamin në ditën në jetën e përditshme. E për të folur për këtë, ne kemi mysafir Hoxhën e nderuar Seat Miftari, imam në xhamin e Mezinit. Hoxhë nderuar, mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Para se të flasim për temën në fjalë, a mundet shkurtimisht të na shpjegoni çka nën kuptojmë me jetën? Po. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahabihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Spari, mirënjohje, hamd dhe falëndërim i shprehim Allahut xhalleshanu, krijuesit të tokës dhe qiellnave dhe gjithçka që është gjallë. Sunduesit në ditën e gjykimit, vetëm atë adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë kërkojmë. Kërkojmë që ai të na udhëzojë në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre të cilët ai begatoi me të mirat e tij, jo në rrugën e atyre që humbën veten, as në rrugën e atyre të cilët kanë devijuar. Salavatet për shëndetjet tona qofshin mbi Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam, mbi më të dashurin në sipërfaqen e tokës të Allahut xhalleshanu, mbi familjen e tij të ndershme dhe të pastër, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndoqën dhe ndjekin rrugën e tij. Në fillim, duke dashur që të hymë dhe të bëjmë një hyrje që ka të bëjë drejt përse drejti me jetën e njeriu në këtë botë dhe kuptimin e saj, s'do mend se një numër i madh i njerëzve asqë e pyesin veten se ç'është jeta. Ata vinë në jetë, por në fakt nuk kërkojnë një përgjigje se çka në fakt është ajo. Bile ka nga ata të cilët në momentet e fundit të jetës së tyre, kur ju afrohet vdekja, tek atëherë ju kujtohet dhe thonë se jeta që nga diçka e mashtrueshme. Dhe janë një definim shumë të shkurtër që nga mashtrim. Mirë po, po që se do të mernim dhe do të shifnim nga e kaluara teoritë të ndryshme filozofike, do të gjenim se dhe ato kanë definuar jetën në një farë forme. Disa prej tyre thanë dhe e pan jetën si diçka që është e ligë dhe shpëtimi prej saj është tërheqja dhe largimi prej saj. Disa të tjerë e definuan atë si një lloj torture, si një lloj dhimbjeje dhe mundimi që duhet njeriu ta përjetojë në këtë botë, dhe se vrasja dhe largimi i dëshirave nga njeriu do të ishte shpëtimi nga këto tortura dhe nga këto mundime. Të tretët shkuan skajshmërisht në të kundërtën e kësaj, të themi, ata e pan jetën si qëllimin e vetëm, jetën në këtë botë, nën kuptohet, si qëllimin e vetëm të ekzistimit të tyre dhe pasaj nuk ka gjë tjetër. Si që shohim, njeriu është qenja e cila erdhi në tokë, e pa vetën të gjallë, por edhe i cili dëshiron që ta definojë jetën, por në të njëjtën kohë, nuk duhet haruar se njeriu kur erdhi në tokë, jetën e gjeti. Po. Do të thotë jeta ishte para se njeriu të vinte në tokë. Gjallëria e tokës ishte para se njeriu të vinte në tokë. Por ja që njeriu është ai i cili dëshiron dhe gjithmonë mundohet që t'i definojë gjërat. Dhe i dha disa nga këto definicione. Islami, gjithsisht, feja islame, nga këndvështrimi i jonë, si do ta definonim ne në bazë të Kur'anit dhe fjalëve të Muhamedit alayhiselam jetën. Duke marë parasysh se Allahu xhalleshanu jetën e kësaj bote me jetën e botës tjetër në kuptimin e veprimtarisë së njeriu nuk e ndan as pak. Andaj ne thjesht jetën mund ta kuptojmë si një vend mbjelle e besimtarve të punëve të mira në këtë botë, duke pritur që të korë
atë që e ka mbjellur në këtë botë në botën tjetër. Pra jeta qenë ka vendi ku njeriu do të thot vetvetiu fjala jetë, do të ta gjallëroj. Dhe ne këtë gjallërim duhet që ta bëjmë. Marë parasysh se njeriu është i përbërë prej dy elementeve të trupit dhe të shpirtit, atëherë ne pa tjetër e kemi që ta definojmë jetën në bas të këtyre dy elementeve. Pikë së pari, duhet që të pranoj njeriu egzistencen e ati që e soli në jetë. Por, si do e pranoj atë? Në Kur'an, për shembull, kemi një ajet kuranor ku Allahu Xhaleshanu thot se të gjithë shpirtrat, do thot në surën Araf, ajeti 172, se të gjithë shpirtrat janë deklaruar kur Allahu i ka pyetur elestu bi rabbikum, a nuk jam unë Zoti juaj, dhe të gjithë shpirtrat janë përgjigjur se po, dhe ne dëshmojmë, kalu bela, shahidna, dhe ne dëshmojmë. Mirë po, ne tani këtë që e themi si besimtar, si musliman, e lexojmë Kur'anin dhe e kujtojmë këtë. Por të tjerët, si ta kujtojnë dhe si ta kuptojnë këtë? Si ta kujtojnë se diçka dhe një dëshmi e këtill pas ka ndodhur nga e kaluar? Thamë me që njeriu qenë ka përbërje dy elementeve, shpirtit dhe trupit, atëherë me që një shpirt vjen në këtë botë dhe kur vjen të lindë dhe të rritet njeriu, atëherë njeriu të jepet një arsye që me moshën e pjekuris, kur të jepet kjo lloj arsyeje, ai fillon që të mendoj. Dhe kur fillon të mendoj, atëherë duhet që të kuptojmë se qenja njeri nga mos ekzistenca erdhi në ekzistencë. Dhe me që erdhi në ekzistencë, në këtë lloj ekzistence diçka e solli, ai nuk erdhi vetë. Me që kjo kështu kuptohet, atëherë neve detyrimisht i detyrohemi që të njohim atë që na solli në ekzistencë, do të thotë në jetë, na solli në atë që ne të jemi të gjallë. Atëherë me që shpirti ishte i pari që tha dhe dëshmoi dhe pranoi ekzistencën e Zotit dhe dëshmoi se Zoti është Allahu dhe tani, kur shpirti vjen në trupin e një njeriu, do t'i ndihmoj ati trupi kur të arri në moshën e pjekuris me antë të menduarit, me antë të logikuarit, me antë të studiuarit, të vrojtuarit dhe të gjitha elementeve me të cilat është pajisur njeriu që të shërbej si një lloj shkolle, me që për herë të parë shpirti pas ka pranuar, tani do t'i ndihmoj trupit që të pranoj të njëjtën dhe këtë pranim të kësaj të vërtete, normal që trupi do t'a bëj për jo si kurse ka bërë shpirti, por në përmjet vrojtimit. Tani, me që neve e përmendëm këtë, Allahu Xhaleshanu do thotë sikur na bën me dije neve që të mendojmë rreth kësaj të vërtete. Sepse shumë nga njerëzit e shohin gjithë çka që ekziston në ekzistencë, e shohin madhështinë e krijimit të Zotit. Por disa nga njerëzit kanë dyshime, dhe ata sodisin, dhe ata mendojnë, dhe ata hulumtojnë, dhe ata mundohen të arrijnë deri tek e vërteta, dhe në përmjet këtyre gjërave në ekzistencë, përsëri dhe ato arrijnë deri tek e vërteta, edhe pse në fillim kanë dyshuar. Dhe të tretët refuzojnë. Por Allahu Xhaleshanu neve në ajetin kuranor na drejtohet dhe na thot të gjithëve se nurihim ajatina fil afak. Do thot shenjat tona ne do t'ua tregojmë atyre, do t'ua shfaqim atyre, do t'ua mundësojmë që ata t'i shohin. E kjo në përmjet kujt mund të realizohet? Vetëm në përmjet kohës derisa jemi të gjallë. Për çka? Derisa t'ju bëhet e qartë, hatta jetë bejën e lehum ennehu l'hak, derisa t'ju binden ata se aji Kur'ani është i vërtet. A nuk është mjaftueshëm që Zoti yt është dëshmitar për gjithë shka? Dhe kështu përfundon ajeti kuranor në surën Fussilat, ajeti 53. Tani, neve vim deri tek një përfundim, duke parë nga aji definimi më i thjesht i jetës, deri tek kjo e vërtet për të cilën neve mundohemi që të flasim, njeriu i udashka që më së pari të pranoj, të njoh dhe të besoj atë që e solli në jetë për ta njohur jetën. Pasi në u bë pak e qartë definicioni jetës sipas Islamit, a mundet tani në pika të shkurtra të na flisni rreth Islamit? Po, tani
vetë fjala islam, do më thënë që të arim deri tek tema e jonë që të jetësojmë islamin, atëherë e pam çka qenë ka jeta, tani le të shojmë pak çka është islami dhe si atë mundemi që ta vendosim në jetën tonë për të kuptuar qëllimin e ekzistencës tonë. Vetë fjala islam do të thotë paqe. Dhe islami në atë kuptimin e paqes, do më thënë kuptimin thelbësor dhe elementare ka paqen. Do thotë feja islame në përmjet në nështrimit të regulave të Zotit, dëshiron që të arri paqen. Dhe synimi i vetëm islamit është arritja e kësaj paqeje dhe dëshiron atë neve jo rastësisht në çdo përshëndetjen tonë e kemi selamin. Esselamu aleikum, paqja qoftë me ju, qofshi të paqes. Pas çdo përfundimi të çdo namazi, neve çka themi? Allahumma ente selam, o Zot, ti je paqe, u minke selam, dhe prej teje vjen paqja. Atëherë, synimi i vetëm i islamit qenë ka arritja e kësaj paqeje. Por, nëse do të kthehemi pak dhe do të shohim në atë kuptimin se në përmjet këti nënshtrimi hynor, ne do të organizojmë jetën tonë. Këtë formë të arritjes së paqes ne normal duke i përshkruar ato kushtet e besimit islam mund të arrim islamit dhe imanit ton. Do me thonë, besimtari që beson Zotin, beson meleket, beson librat e ti, beson të dërguarit e ti, dhe beson në përgjegjshmërinë që do të ketë në botën tjetër. Ai me një herë fillon që të reflektoj kjo gjallëri e besimit edhe në jetën e ti të përditshme, duke e organizuar jetën e ti me çka? Me namaz, duke përgjigjur thirrjes së Zotit 5 herë në ditë. Me ndarje në një pjesë të pasurisë së ti, një ndarje vjetore, do të thotë gjithsesi zeqatin, nga të mirat që Zoti ja ka dhënë ai ti ndaj me të tjerët. Ja, është një pjesë e gjallërimit të jetës në këtë botë. Me përgjigjen ndaj, do të thotë me agjërimin e muajit të Ramazan, mbrenda vitit që çdo vit vjen, do të thotë, neve në fakt i përgjigjemi thirrjeve të Allahut Xhaleshanu që jemi të mundur që të sakrifikojmë edhe ato që na është e dashur për ne, që ne të abstenojmë për një periudhë kohore të caktuar. Mirë po, këtë që e përmendëm do thot edhe shkuarje në haqë për atë që ka mundësi. Mirë po, inderuari profesor Fazlur Rahman, këtë do të quan të islami minimal. Islami minimal, dhe më thënë pa të cilin nuk do të mundeshte. Islamin në kuptimin më të gjërë, në kuptimin më të plot, atë do të mund të paraqisnim si një sistem vlerash, si një kulturë e tërë. Islami bëri që tek pasuesit e ti të vërrehen pika dalluese, do të thot karshi dhe kundrejt të gjitha kulturave tjera, dhe islami bëri që këto pika dalluese të manifestohen tek ne si musliman. Për shembull, islami u kujdes aq tepër në sjelljen e përditshme të njeriut, sa që një shok i pejgamberit alayhi salatu wasalam ecte shpesh herë djathtas, majtas, përpara pejgamberit alayhi salam, pas tij, dhe dikush e pyeti, pse bën këtë veprim? Tha, e ndjeki hijen e të dërguarit që të mos shkel mbi hijen e tij. Kujdes i veçantë në sjelljen edhe atë aty ku nuk i shkon mendja kujt. Ose një çështje shumë interesante, kur pejgamberi alayhis salam shkoi në Medinë dhe e pranoi atë si musafir Ebu Ejub el Ansariu, ai tha që ja Resul Allah, ti do të jesh në katin e lartëm, kurse unë do të jetoj poshtë. Pejgamberi alayhis salam u kujdes shumë në atë kuptimin se atë do ta vizitonin shumë njerëz dhe do ta shqetësonin edhe Ebu Ejub el Ansariun, por në të njëjtën kohë do t'ju pengonte edhe njerëzve që të shkojnë ta vizitojnë, që të ngjiteshin shkallëve lart që ta vizitojnë, dhe do të abstenonin nga vizita e pejgamberit alayhis salam. Jo, o Ejub, unë do të qëndroj poshtë. Dhe për një kohë të shkurt një enë me ujë u thy edhe ra mbi dysheme Ebu Ejub el Ansariu, dhe bashortja e tij u munduan që atë ujë që ra poshtë
shpejt e shpejt ta mbledhin edhe me teshat e tyre, si e si të mos pikonte diçka në trupin e pejgamberit alisam poshtë. Ja, kjo është islami që dëshirojmë ne ta përcjellim dhe ta vendosim në një, ta shfaqim atë islam që të shërbej në një farforme, një lloj modeli me të cilin do të kishim dashur që ne të jetojmë. Andaj, islami si një tërsi vlerash, neve dëshiron që në jetën tonë të përditshme, në çdo një lloj veprimtarie që kemi, dëshiron që të vendosim ne raporte vllazërore. Kështu siç do të kishte thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Wa kunu ibadallahi ikhwana." Dhe të gjithë bëhuni rob të Zotit sikur të ishit vëllezër. Do thot këto raporte duhet të ekzistojnë edhe mes udhëheqësit edhe të udhëhequrit, edhe mes punëdhënësit edhe të punësuarit, edhe mes të gjithë njerëzve, pa marrë parasysh se në cilin drejtim të veprimtarisë së tyre do të ishin. Qoftë edhe ndaj të tjerëve të cilët nuk i përkasin Islamit, derisa ata janë të korrekt, derisa ata janë korrekt dhe të drejtë ndaj nesh në sjelljet ne me ata. Nga kjo na bëhet të qartë se Islami është paqe, por si duket disa nga njerëzit ende kanë kritika ndaj Islamit, ende kanë një islamofobi të dukshme. A mund të na tregoni neve dhe besimtarve që na ndjekin si tu përgjigjemi këtyre kritikave, a duhet të bëjmë pre e tyre? Ne si musliman, me që thamë se jemi ata të cilët synojmë paqen, nuk do mend se kemi hasur, i shohim dhe me keqardhje i shohim se si ata duke mos e njohur Islamin dhe projnë një veprim të atil. Sikur ta njihnin ata, edhe ata me siguri se nuk do të kishin këtë lloj bot kuptimi, qoftë edhe prej inati. Por, tani ne si musliman, nuk duhet harruar se ne kur të hasim në momente të, apo në raste të atila, kur të hasim, le të ndalemi pak dhe le të mendojmë. Çka duhet menduar? Në fakt, ne si musliman, sa jemi nga ata të cilët e kemi kuptuar Islamin mirë dhe drejtë? Ne si musliman, sa bëjmë përpjekje që ta kuptojmë këtë Islam mirë dhe drejtë? Ne si musliman, sa bëjmë që të shërbejmë si një lloj modeli ndaj të tjerëve, që ata të na marrin neve si një pikë reference, të na marrin si një lloj shembulli, sikur ka ndodhur me gjeneratat para nesh që ishin. Sepse bota islame, qoftë ajo arabe, qoftë ajo kultura në Andaluzi apo në lindjen e mesme, një kohë ka qenë një shembull për të marrë. Dhe tani kohëve të fundit është e vërtet se problemet bashkohore me të cilat neve po ballafaqohemi, shoqërit muslimane na gjeti pak të papregaditur. Dhe kjo papregaditje që është duke ndodhur në këto momente, në këtë shekullin e fundit, në përjashtim të disa vendeve, është mendoj si një neglijencë dhe një munges e aktivitetit të politik bërësve, të politikanëve dhe udhëheqësve musliman, të mendimtarëve dhe të studiuesve të ndryshëm, të poleve të ndryshme, të profesionistëve të ndryshëm, të cilët nuk u morën aq sa duhet me çështjen e Islamit, që ata të arrijnë në mënyrë institucionale të kuptojnë porosit dhe thelbësore dhe elementare të Islamit dhe të kemi mundësin që t'ju përgjigjemi këtyre problematikave bashkohore me të cilat neve po ballafaqohemi, atëherë kjo neglijencë që është nash duke në ndodhur neve tregon dobësin ton. Bile më vjen keq, disa muslimane dhe keq kuptojnë dhe keq interpretojnë Islamin duke thënë se edhe ashtu kjo bot nuk na takon neve, dhe vim në një përfundim se ne me këtë lloj neglijence vazhdojmë të gabojmë. Prandaj, le t'i kthehemi vetvetes, le të ndalemi pak, në vend që të humbim kohë siç bëjnë disa, duke dalur në mbrojtje të fesë islame me të shara, me ofendime dhe me lloj-lloj kërcënimesh të panevojshme, që pejgamberi alayhi salatu vesselam ndaj asnjë armiku nuk e bëri këtë. Atëherë neve na bëhet shumë e qartë se një lloj veprimi i atill është shumë i gabueshëm dhe as pak i arsyeshëm. E arsyeshme do të ishte që ne ta jetojmë dhe ta gjallërojmë Islamin ton me sinqeritet,
atëherë do të shohim se edhe mendimet e tjerëve do të ndryshojnë ndaj nesh. Pikërisht për këtë duhet të flasim në fund. Mund të na tregoni pak se si ta jetojmë Islamin? Tash, jeta që e përmendëm ne nuk do mend se Islamin do ta jetonim, do ta përjetonim dhe do ta shijonim duke u mbështetur në librin e Allahut Xhaleshanu të shpallur do thot Kur'an dhe në të njëjtën kohë duke u mbështetur edhe në Kur'anin që ecte mbi tokë gjithsesi shembullin dhe shembulltyrën e jetës dhe fjalëve të Muhamedit alayhi salatu vesselam. Përjetimi dhe jetësimi i Islamit është i shumë llojshëm. Dhe atë në fakt ne si musliman duhet ta dëshmojmë në çdo një lloj veprimtarie tonën që e kemi. Ndoshta po them pak të jemi edhe pak autokritik. Pak janë gjurmët e Islamit që vërehen tek ne. Nuk e kam fjalën për qëllimin të dukjes së aspektit formal. Islami jon duhet të jetë i dukshëm dhe duhet të jetë në atë piedestalin më të lartë të sjelljes së një muslimani në çdo veprimtari tonën. Por unë i zgjodha tre porosi të pejgamberit alayhiselam nga një vend i veçantë. Këto tre porosi të pejgamberit alayhiselam dëshiroj që t'i theksoj me theks të veçantë, duke siguruar përjetësim, duke siguruar jetësimin e Islamit dhe përjetimin e tij në këto tre elemente, shpresoj që pastaj do të vazhdoj që në çdo degë tjetër do të jemi më të mirë dhe më mirë do ta kuptojmë Islamin. Çështja e parë është ajo që neve përmendëm, jeta. Ja eyyuhel ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idha da'akum lima yuhyikum. O ju besimtar, përgjigjuni Allahut dhe të dërguarit të tij kur ai ju fton në atë që jep jetë. Shikoj. Islami, le të shohim pak dhe të vendosim një tekst të veçantë fjalës në atë që ju jep jetë. Tani, Kur'ani me madhështi flet për çështjen e krijimit të jetës, për çështjen e krijimit të tokës dhe qiellrave, për çështjen kur toka thahet dhe kur të bjerë shiu mbi të. Kur'ani me madhështi flet se si ajo pas shiut gjallërohet, se si ajo i jepet jetë, lëviz, gjithçka vendoset në lëvizje, gjithçka ndryshon, gjithçka zbukurohet, warabet wa ambetet min kulli zewjin behiq, dhe atëherë do të shifni se si ajo toka jep nga gjitha bimët dhe frutet dhe ato bukurit nga të cilat mahnitet syri njeriut. Intenca Islamit është kjo. Gjallëri në çdo një aspekt. Gjallëri do thot lëvizjen e muslimanit për kah e mira në çdo një aspekt. Atëherë kjo qenë ka si pikë e parë do thot ne këtë lloj gjallërie të Islamit do ta mundsonim me jetësimin e Islamit nëpërmjet elementit kryesor që është jeta. E drejt themelore dhe elementare çdo personi është mundësia e jetës. Dhe jo vetëm mundësia e jetës dhe siguria e saj, por edhe shpëtimi i saj, sepse si pas fesë islame, shpëtimi i një shpirti është i barabart me shpëtimin e të gjithë shpirtrave të gjithë njerëzve. Dhe kundërta, do më thënë, pengesa apo vrasja apo dëmtimi i një shpirti do të ishte i barabart me dëmtimin e të gjithë shpirtrave të botës. Dhe këtu, kur them shpëtimin e një shpirti, kam për qëllim shpëtimin e një shpirti në përmjet mjekimit, dhe këtu hin i gjithë sistemi i medicinar. Do të thot, me gjithë çka që meret medicina dhe mjekët, me mjekimin e një personi, edhe ata hyn në këtë lloj shpëtimi që e përmendëm. Me shpëtim nënkuptojmë edhe me edukimin, rritjen, këshillimin dhe drejtimin e disa personave që ndoshta kanë devijuar. Këtu kanë për qëllim të gjithë sistemin arsimor, edhe ata hynë në këtë lloj shpëtimi të shpirtrave. Po qoftë edhe me anë të ndihmës, do të thotë të gjithë ato aspekti financiar që dikush mundohet që të ndihmoj dikë, edhe këtu, do të thonë të gjithë ne bëhemi pjesë të shpëtimit të një shpirti në qoftë se bëhemi pjesëtar të këtyre veprimeve. Çështja e dytë që dëshiroj të përmendi do thot është që ne Islamin mund ta shohim dhe ta gjallërojmë
dhe ta vërejmë në çështjen e formimit të drejtë të një familjeje. Ne si musliman nuk ka dyshim, nuk ka dyshim që gjithmonë për qëllim e kemi familjen e shëndosh. Familja e shëndosh është shtyllë kryesore e një shoqërie të shëndosh. Dhe për të pasur një shoqëri të shëndosh, ne patjetër e kemi që të krijojmë, të kultivojmë dhe të ofrojmë një familje të shëndosh. Neve do të thotë si musliman, islamin ton të pasër do të gjallërojmë në përmjet familjes dhe pejgamberi a.s. ka thënë që më i miri prej jush është ai që është më i miri ndaj familjes e ti. Ndaj, gjallërimin pikë së pari të fesë islame ne duhet të bëjmë tek familje tona. Si do të bëjmë atë? Atë do të bëjmë duke ofruar dashuri dhe respekt ndaj prindërve. Duke ofruar dashuri dhe mirë kuptim ndaj bashkëshorteve. Dhe duke ofruar dashuri dhe mëshirë dhe njëjtën kohë dhe kujdes në edukim ndaj fëmijëve tonë, ne në këtë formë do të formonim një familje të shëndosh. Çështja e tretë është çështja do thotë e jetësimit të islamit në përmjet furnizimit halal. Çdo kush do të kishte pas dashur që furnizimin ta ketë halal në këtë drejtim në atë kuptimin e individve. Por ne duhet të shëndrojmë një shoqëri e cila mundohet që të fitoj, që të veproj, që të punoj, që të siguroj furnizimin e saj halal. Do me thënë, si shtyllë kryesore për gjallërimin e fesë islame, këtu kam për qëllim dukjen dhe shfaqen e islamit në çdo një lloj veprimtarie të cilën neve merremi. Këtu e kam për qëllim qoftë raportet që duhet i formojnë punëtori me punëdhënësin dhe anasjelltas, qoftë raportet që duhet i formojnë të udhëhequrit dhe udhëhecit mes tyre në aspektin e drejtësisë, qoftë në respektimin e marrëveshjeve të përditshme që neve i kemi me të tjerët, qoftë me ofrimin e cilësisë dhe cilësisë të punës që duhet të afrojmë të tjerëve, dhe në të njëjtën kohë edhe shërbimit dhe cilësinë që u afrojmë neve të tjerëve, në fakt këtu duhet shfaqur ai elementi islam, se gjithë këtë duke e bërë në formën më kualitative ne ofrojmë islamin e vërtet, sepse pejgamberi alayhisalatu vesselam thotë vërtet Allahu don prej robit të tij kur ai ta bëj një punë, ta bëj të përkryer. Në fund shumë faleminderit Hoxhin nderuar që ndajtët kohë të jeni pjesë misionit ton. Zoti ju shpërblef për çdo fjalë. Amin. Faleminderit edhe juve. Të nderuar televizionistë, këtu është edhe fundi i misionit për sonte. Ne rishikohemi përsëri në misionin e radhës. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.